që të thëmë drejten, nuk është të thanën që në ka prek përmytja, por përfaqësoj një lagje që përmytjet kanë kenë marramendse. Këtu ka kenë fakti që kanalet e ujnave të zeza kanë qenë shumë problematike, gjë që nuk është marrë asë një njëri për thoqë, për vetë faktin se të pas parasysh se i përkas një lagjes që i laquat Kino Klub, aty zona është prej, e banume prej njerëzve të ardhën nga vendet që janë përmyt nga nërtimi e hecit të Vautëdes. Është një zonë e banesave të punëtorve që për fatin e mirë u hoqë një fare të rniti që ka ke një problematik kancerogjene, dhe më thonë për vetë banorë. Qëfar dhe me shkeni nga përmytjet? Atyre, problemi dame, atyre, damat që janë të përmyteve këtu, për momentin janë sepse kanalet e ujnave zeza nuk kanë ku shkarkojnë. Kështu që nga fryra që është ba aty në kanaleve, do thotë që atë është rrit niveli ujt dhe ju ka hynë njerëzve edhe në përbanesa. Qa kërkoni? Atyre, problematika kryesore që është në atë lagje është që të nërhyret me do mos dëshmëri në sistemimin e kanalizimeve të ujnave të zeza, qoftë edhe të bardha, të përfshira të dyja së bashku, që një herë e mirë domethënë të eliminohet ajo pjesë. Sa familje janë rrezikuara në total? Të gjitha ajo zona e lagjës Kino Klub sipër është rrezikuar për vetën arsye sepse nuk e di se sa keni marrë intervista në atë zonë. Sa familje mund të jenë total? Po, mund të jenë dikon të rreth 180 familje, 200 familje afërsisht. Të rrezikuara, sepse janë gjithë banesa që kanë kenë kanalizime që nga koha e ndërtimit të ecit Vautëdes. Atyre të pas parasysh se atyre as që nga e kohë nuk ka nërhyrë as një dikaster ose për të thonë institucion, ajo zonë rrezikohet të pas parasysh edhe dimin që për afra. Problemi është që sot për sot, emergjenta civile janë vu diçka në lëvizje, pa me para pak 2-3 ditve që erdhe një kamion xhavorit, bile janë kamion ndërtimit, kishte ngarku me disa dysheke, me disa gjana që për vetë fatin u habita që nuk mund të rrehen njerëzit me dyshek që ku di se ku kanë pastruar atë spital. Problemi është që njerëzve të vihet shërbimi. Okay. Ne këtë kërkojmë. Kjo është Ardian Danushi. Po ban dy javë që ka kanë një tragedie për mjetës edhe ka ardhë në një komision. Alas, s'kena marrë asë edhe informacione se që komisionit është për me verifikua damet dhe akoma s'ke në marra si përgjigje për njërën e se qa do bëjë bashkia, se vetë bashkia është ajo aktorje e përmëtjes fermës të në. Sepse bashkia, si që vinë burimet tjo zyrtare, po si që kënë analizuar në përmëtjes asena, ata kanë vëndu dy porta dhe pa proje, me i shifër marra menë se lehë që nuk e di, po të dalin ato, dhe ata në kanë përmët në njërën ma barbarë. Përveç se në kanë përmët, nuk kanë as karakterin me në kërku falje, se kërë është i ferë me madhe që kam nërtu me mund, dhe në ka shkudam gjithë pajisi, në ka shkudam gjithë gjana, gjithë si dëzbar dhe në dhe. Po këtu ka edhe i fatkesi tjetër, se këta edhe nuk masaj krejte, e masaj që kanë odhë nuk kanë ardhë as me marë masat për me riparua, se me rrëgullu di shka. Pra që ka dy jo që edhe së bëjnë as edhe punët. Jo keni bërë një përdogaritje sa mund tjetë dëmi që ju personalisht është ka tjetë? Ne jena firë me letra. Nuk flasim me goj, se me shifra me goj nuk janë të mira. Ne kena ba, po pregatisim dosin me dokumenta që i kena raportuar në shtetë. Si me pajiset, si me ushqimet bilterale, zënë, se kja është firë e monitorume, pra nga institucionet marrin taksat, marrin sigurin janë 30 punëtorë që punën këtu. Dhe asë një telefonat, asë një sheje për me na afru diçka s'ka vënë dhe i tash. Me gjitha da është një dëmi konsiderueshëm? Shumë i madha, se janë disa... Shkon dhe 300 milion lekë se janë pajisit që kanë bërë prej Austrijës për mundimin e një stave, janë për mëtë krejtë, ato që zhuen gjahit, plus ushqimi blikterale, tjera makineri e zhona. Sa të rezikuar jeni tani e mbraba, me që dimëri është parë? Tash kena dy rezice, kena rezice që po vjen edhe dimëri, po kena rezice se po na humë shpresa. Ashtë edhe me keqe se
ne hum shpresa se shojmë se s'kena mështeti, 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 vesë për në marë taksat. Qëpar kërkon tia, konkretisht? Unë kërkoj kontratist më hi te i kyprone që, po, që se ka disa vjetë që u shkruj, institucion edhe zvjetë kush me i verifikua. Po me e drazik shtylla, me e drazik gjithë kjo ferën për shqif një vetë. Dhe e kanë pru projektin dhe këto, projekti me që a dion, ka qenë deja dje, për me e përfonu e kanë në projekto, para 4-5 vjetë. Qëpar duhet bëhet pra këtu, konkretisht? Tu duhet bëhet që të mbrohet prone. Edhe bëhet një arginatur mbrojtë? Një arginatur mbrojtë që të mbrohet, në mos të këna ma këso problemesh. Edhe që mundohet aeroport atje, ta janë rrezik për gjithë mund. Ndërkohë, nëse institucionet nuk do të bëjnë kompensim financiar, cilat janë hapat që do të ndiqni më tej? Ka hapa tjera në gjykatat, janë gjana tjera të që do të merra. Ne po presim një institucionet, s'po mbilt në atë, me thamë që po bëjnë më dhe të shpejt, përfonimisht atë dhe i drejtojnë në gjykatës. Sa familje mund t'jenë dëmtuar ose që rrezikohet në vazhdimësi? Familje, ne, biznese? Ne këtë krahini to, jena përveç bizneset, jena dhe 5-6 familje tjetër në këtë krahin. Po krahina tjetër që jenë shtë anese, janë dy burime ujnë, ashtë këtë proni këne dhe ashtë proni anina, që ka mala e dama tjetë. Ka 4 vjetë që jenë shtë në pushtet mërë këtë bëboni, se për ja thamë dhe jenë, se sa kesë me ja thamë jenë, nuk e ka preki sem to. Një gorë se ka ngurë, paguim taksat nimni, për kundet ne ka rritë taksat. Edhe, e s'këna marrë asë shërbim, për këtë e vjetë. Zë Bocaj, lëgjëvëzit, qëjëtori bërshqisë Vodesit. Domet janë shumë në kërësalin Vodes, prefrisht në lëgjën ku jetë jonë, ka bërë shumë dëmdime, ka juj në përshpia, ka shkatru, gjithë gjanë ka shkatru krejtë, edhe bërshkia në aspektet e punës, kam shku, jam manku të kërëtori bërshqisë, i kam hynë në zyre kërëtori bërshqisë, pa thënë kush jeti, një qëjëtori bërshqisë Vodesit, s'ke mundësi të vëm të kute t'i mund. Sa është jam qytetari i bashkisë Vodesit, nuk ka marrë të zyra e jote personale, për ka marrë të zyra e bashkisë. Ka marrë mua në ku për ty, personalisht ka marrë mua në ku për problemet që kena në lagje. Musë më ka bërë dëmë ekonomikë, thash, nuk më ka bërë, po dëmë materiale ka bërë, po jo ekonomikë, si me thanë në të punë, po shumë tjirë më ka bërë dëmë ekonomikë, thash, e komplet. Ka marrë mua në ku për këtë punë, thash, ti s'ke mundësi sa me më taku mu hiqë, thash, më ka dhirë jashtë nga zyra. Ka thonë mu të dalish nga zyra, thash, për nëjë që sa kena veprime tjera. I thash, ti nga zyra, dal vetë, se jam i dalën të koridori, nuk mund zerë është i është, më ka thonë të zerë i është nështë, ka njoftu polici nështë bashkjake, e më ka zerë me polici bashkjake, më ka zerë i është nga koridorë, dhe i ka thonë këj policit bashkjake, i ka me fakte kështu në që ose ka kamra të mana, mund të filmojnë, e ka me fakte si ka thonë, këtë përsër më sfalemi hi mana bashki, qytetari, bashki i zvodhe. Ndërko, dy javë pas përmbytjes, duke dhe më të detajë, kanal. Edhe ka hek përfundimisht, edhe në pjesën e sipër me të treglina, si thënë treglina të sipër, të ura të sipër raportit, ka futi fatrum sa më hapë gryken aty, edhe asë i kërkun bëtë. Për veç pjesën e ushtëris, ushtëria ka fut bjetet e veta, edhe ka bërë komplet pjesën e projekt ku kohë. Sa të rrezikuar jeni tash? Jina të rrezikuar në momentin e parë, si mund bire shiu, jina të rrezikuar më përfundimisht se familjet ka mi 10 familje si shduken, mi 10 familje si shduken nga foqa lëvë. Me këtë prusja është, nuk ka marrë asë i lojë masët këtë këtë bëtë. Që kërkoni? Po, dy javë, na kërkojmë si institucionet shtetërore, qeveria, të tërënë të marrin masë urgjente për këtë punë, se në momentet që janë të afrodimit, në momentet që afrodimit, na kena problemet super madhore se familjet mund shduken nga me shpija komplet. Okay.